Gerald Knaus, nga Iniciativa Europiane për Stabilitet, ka deklaruar se letra e cila është duke qarkulluar në media kosovare për draft statusin e asocionit komuna me shumicë serbe, i është dërguar kryeministrit Albin Kurti nga tërheqja Macron, Scholz dhe Meloni. Pas letrës sot me qeverisë së Kosovës në Gije, Knaus me anti impostimin në platformën X ka theksuar se letra kishte për qëllim të tregonte rrugën më të mirë të zgjidhjes së çështjes së asocionit të komunave me shumicë serbe. Kjo letër është dërguar para letrës sot me nga qeveria e Kosovës duke ofruar rrugën më të mirë drejt zgjidhjes së çështjes së asocionit. Menjëherë përgjithmonë, këtë maj është e qartë se çdo draft statusi i asocionit duhet të plotësojë kriteret e Këshillit të Evropës. Ajo që ofroi Kosova sot i plotëson ato dhe mund dërgohet në gjykatën kushtetuese, ka shkruar më tej Knaus. Mëteja i thekson se nuk duhet të plotësohet dhe kërkesa e Serbisë për asocionin. Ideja në Beograd që Serbia duhet miratoj çdo asocion do t'i jepet Serbisë një veto për përparimin e Kosovës dhe thjesht do të siguronte që asgjë nuk do të ndodhte kurrë.